Rishikues portali ton presheva.com, jemi në vendvotimin numër 7 në shkollën fillore, profesor Ibrahim Kelmendi këtu në Preshev. Dhe në momentin që po raportojmë, ora 10:16 minuta në vendvotimin numër 7, sipas komisionerëve, kanë votuar afro 40 votues. Vendvotimi numër 7 në shkollën fillore, profesor Ibrahim Kelmendi, ka gjithsej 676 votues, për cilve, si që potë nëcuam, kanë votuar 40 votues. Vendvotimi numër 7 është hapur me ko, nuk është evituar asë një përregullësi dhe në këto momente sa po raportojmë, nërsa votuesi i parë ka qenë në ora 7:16 minuta. Për vjueshmërinë e procesit votimi, vendvotimi numër 7, do t'ju informojmë gjatë ditës dhe periudhën vijem. Në qerdhen e fëmijëve në basin lokale Miratoc, ky vendvotim numëron gjithsej 1361 votues plus 35 votues nga lista shtesë, që do të thonë numri i përgjithshëm është 1396 votues. Vendvotimi është hapur me kohën orë 7, ndërsa votuesi i parë vendvotimi numër 22 në basin lokale Miratoc është në ora 7:02 minuta. Në dallim me ato që kemi vizituar deri më tani në qytetin e Preshevës, në bazinë lokale Miratos shohim një mobilizim më të mirë se i përket procesit të votimit. Deri në këto momente, sa po raportojmë, kanë votuar afro 100 votues. Të gjitha këto të dhëna flasin në bazë të dhënave të komisionerit Suat Mehmeti. Për procesin e votimit do t'ju informojmë gjatë ditëve në vijim. Ekipi i portalit Preshevakom, tani jemi në basin lokale Nosh, në vendvotimin numër 12. Si pas komisionerit Nebi Hasani, vendvotimi numër 12, basia lokale Nosh, gjithsej numëron 526 votues. Deri në këto momente, sa po raportojmë, kanë votuar mbi 40 votues. Procesi votimit ka shkuar me rregull. Vendvotimi numër 12 është hapur në ora 7, ndërsa votuesi i parë që ka votuar gjatë ditës së sotme në basin lokale Nosh është në ora 8:10 minuta. Deri në këto momente procesi votimi po shkon në mënyrë të rregullt dhe pa asnjë parregullsi, por sidoqoftë në dallim me basin lokale Miratoc, basia lokale Nosh interesimi duket që është pak më i vogël se i përket daljes së votuesve. Për procesin e votimit ju njohim gjatë ditës në vijim. Tani jemi në basin lokale Tërnav, në vendvotimin numër 13. Për të folur për procesin e votimit, me mua këtu është kryetari i komisionit të vendvotimit numër 13, basia lokale Tërnav, Lavdrim Jashari. Lavdrim, për teleshikuesit e portalit Preshevakom, është më rëndësishme të dim se sa është numri i përgjithshëm dhe si ka shkuar procesi deri në këto momente sa po flasim. Njësia numër 13 numëron gjithsej 671 votues me gjithë listën shtesë. Vendvotimi është hapur në ora 7. Votuesin e parë kemi pas në ora 7:33. Deri tani është duke shkuar gjithçka në rregull. Megjithse kemi pas disa votues që kanë dalë, nuk kemi shumë me gjetur në listën shtesë. Ose sa është dalë deri më tani? Deri më tani kanë votuar afër 50 apo 60 persona, diku 7-8%. Përpos mungesës në listë, zhvillimi i listës ka pasur ndonjë problem deri më tani? Jo, deri më tani nuk kemi pasur asnjë problem. Faleminderit për këto dhënës e përket teleshikuesve tanë. Suksese. Të nderuar teleshikues, ju informojmë se për pak minuta presim edhe votimin e kryetarit të Alternativës për Ndryshim, njerit kryetarit komunës Preshevës, i cili do të votojë në vendvotimin numër 13, këtu në basin lokale Tërnav. Tani jemi në vendvotimin numër 13, basin lokale Tërnav. Në këtë vendvotim, gjatë ditës së sotme, do të votojë edhe kryetari i komunës së Preshevës, zotëri Shqipri Marifi, njëherë kryetari i Alternativës për Ndryshim. Zotë Arifi, mirë dita dhe faleminderit që pranuat të ndani pak momente me teleshikuesit e portalit Preshevakom. Çfarë do të thotë për ju zgjedhjet e sotme, datës 4 nëntor për Këshillin Nacional Shqiptar, me që edhe për herë të parë Alternativa për Ndryshim merr pjesë në këto zgjedhje? Po, për neve është një vazhdimësi e aktiviteteve tona të cilat i kemi nisur në 3 vite. Ne po mundohemi me këtë gjithashtu
që të ndikojmë pozitivisht në zhvillimin e procesit dhe të vijnë shqiptarë të vijnë të Prishtinës. Edhe kështu që me këtë drejtim për me rokonë dhe nësë doshme që të marrë një pjesë në të mirë në shqiptarë, në të mirë edhe të fëmijën tonë. Dhe sot është dita ku e kurorizojnë gjithë këtë aktivitet dhe ku ne, si me thonë, ambullosme dhe herë atët se me kemi njëse në fëndëm që t'jemi në shërbim të shqiptarëve, t'jemi në shërbim të gjithëtarëve, t'jemi në shërbim në fëmijën të fëmijën tonë. Me që sot është ditë me diell, çfarë është disponimi juaj? Po normal, ato ajo ditë e diell me diell është gjithmonë një pozitivitet, ndërkohë hormonet të ndryshme pozitive etj. Por është një shenjë në drejtim se siç kanë qenë ato zgjedhjet të fundit ku kemi dalë në fitues edhe këto zgjedhje të ardhmes. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit. Jemi në vendvotimin numër 23 në basin lokale Rahovi, shkolla fillore Selame Hallaqi. Në këtë vendvotim sot ka votuar edhe kryetari i kuvendit, njëherë kryetari LR PDSH-s zoti Sami Saliu. Zoti Saliu, mirëdita dhe faleminderit që ndatë kohë për opinionin e gjerë se përket portalit tonë Preshevë Kom. Për ju çfarë do thonë zgjedhjet e Këshillit Nacional Shqiptar? Po faleminderit, unë pata mosis. Rejtimin e votës, Pajtësonë në diskutisë më ti, në bërë thirje gjithë votuesve shqiptarë në Gjinën e Preshevës, të shfrytëzojnë këtë ditë, uroj që të jetë ditë e bukur. Sot nuk do të bëj apel se këtë do të votoni, apeli im është që dini sa më mos e pikisht të përgjigjit pjesës për votim. Është një shqetësim i komisioneve, është një shqetësim i qytetarëve për faktin se lista nuk është në tansi e plot që do të jetë një përfaqësim më i madh asaj, por ardhmë në shqetësim të kalojë. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, gjatë këtyre minutave me ne ishte kryetari i Kuvendit Komunal, një kryetari LR PDSH-s Sami Saliu, i cili ka kryer obligimin qytetar në njësi numër 23 mbasin lokale Rahovic.
Jemi këtu në vendvotimin numër 23 në basin lokale Rahovicë, në shkollën fillore Selam Mihallaçi, për vjueshmërinë e procesit votimi deri në këtë moment sa po raportojmë. Ne kemi edhe zëvendës koordinatorin e kësaj njësie, Triton Mehmetin. Triton, për gjithë televizionistët e portalit Preshava.com, është më rëndësi të dim se sa është numri i përgjithshëm i votuesve dhe deri në këtë moment sa po flasim sa kanë dalë të votojnë. Deri tani kanë dalë diçka të 207 persona, numri i përgjithshëm të votuesve është 1907 persona, sa në listën shtesë kanë 54 persona. Kur është hapë për vendvotimin? Vendvotimi është hapë në orën 7:22 minuta. Edhe atëherë ka filluar. Gjatë këtyre momenteve ne realizuam një intervistë të shkurtër me zëvendës komisionerin e njësisë numër 23, basin lokale Rahovicë. Ne ju ftojmë që qëndroni në tutje me portalin e Preshava.com.